Ndodh edhe kjo në emision. Konkurenti shkon në emision me të brëndshme. Në episodin e shkuar, janë prezentuar tre konkurentët të rinj nga ana e djemve. Ashtu si që nuk ishte ndodhur ndonjëherë në program, konkurenti ka shkuar pa pantallona, duke habitur kështu vajzat. Arbri la vajzat gojhapur, ndërsa moderatoria Orin e Biaj e ka cilësuar konkurentin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Si pa komplekse dhe me vetbesim, kujtojmë se këtë herë pjesë e programit janë bërë 8 vajza. Risia në këtë sezon është se djem do t'jenë ata që do t'zgjedhin vajzat në takim.